Kemi në ditajon tani dhe do të nisim informacione, do të shojmë fakt një zhvillim të fundit. Dhe lajmi fundit është pikërisht nga policia e shtetit dhe Spaku që ka nisur gjatë orëve të natës një mega operacion në zonën e Tiranës. Burime për Radio CNN bëjnë të ditur se janë lëshuar 10 urdhër areste për krim të organizuar. Operacioni është realizuar kryesisht në Lezhë, Fushë-Krujë, Nikël, Kulbin dhe Tiranë. Operacioni policor vjon ende dhe policia ka kryer kontrolle në banesat e anëtarëve të fisit Abdulaj në Shijak dhe të familjes Bami në Fushë-Krujë.